Dhe pas kësaj këngë kaq të bukur me atmosferë festive, sikurse edhe jemi në këtë mood, le të themi, të festave, do të kalojmë njëherë në parashikimin e yjeve me Jorgo Pullën. Si çdo ditë nga Hëna në Tente, kemi në linjë të drejtë për drejtë, kështu që le të shkojmë e le të shohim nëse e kemi edhe sot. Jorgo, mirëmëngjes. Përshëndetje, përshëndetje Antela. Përshëndetje. Do flasim përsa përket ditës së sotme, fillim javë, javë të mbarë për gjithë ku do ndodhin shqiptarë në botë. Do Edhe flasim për për ty. ditën e sotme, të datës 19 dhjetor të 2022. Duke se juve të shëjë së dashit keni një ndikim shumë pozitiv në lidhje me çështjet që lidhen me anën ekonomike financiare, një takim i rëndësisë veçantë, duket se për juve ndikohet pozitivisht në ditën e sotme. Ajo që ka të jepni më tepër peshë ka të bëjë shumë në lidhje me një takim të rëndësishëm në anën shpirtërore, sidomos lidhjet me Bricia Luan. Duhet pasur shumë kujdes, jo të nxitoheni. Në lidhje me një udhëtim të rëndësishëm mund të bëhet nga dreka ose keni mbyllur për të biseduar për gjëra të ndryshme që mund të keni në lidhje me punën apo me karrierën, duke se gjërat janë favorite. Të shenjë së demit të duket se tani ka një moment shumë pozitiv në lidhje me një çështje ekonomike për të zgjidhur, sidomos mbas orës 13 deri në orën 17:30, duket se gjërat janë favorite për juve të kësaj shenje dhe mundësi të reja që do të keni. Në lidhje me çështjet që kanë bënë me një problem anës shpirtërore, me ujor apo me virgjëresh, duket se do ta zgjidhni ditën e sotme. Vëmendje do të bëni me akret. Binjakët duket se kanë arritur në atë që ka dëshironin të arrinë në fushën ekonomike dhe në lidhje me punën. Është një moment i mjaftë mirë për juve të shenjës së binjakëve, sepse duket se gjithçka mund shkoj si pas dëshirës që juve keni pasur në lidhje me punën tuaj, në lidhje me disa takime shumë të rëndësishme tani e tutje. Duket se gjërat janë mjaftë pozitive, se jeni në një pozicion mjaftë mirë pune, por do të keni edhe një ngritje në detyrë. Kjo është një moment mjaft i mirë sepse kjo javë përmban shumë gjëra dhe momente të mira dhe mund të shfrytëzoni momentet e duhura për punën tuaj. Në çështjet shpirtërore, kujdes do të bëni me bricap, kurse me peshore dhe virgjëresh është idealja. Gafore duket se tani kanë paksa sa problemet vogla, kjo do fokusohen më tepër në çështjet që kanë të bëjnë me një ndryshim, me një takim të veçantë në lidhje me një çështje kreditimi. Kjo mund të ndodhi, mund të ndikoj dhe është e mund të realizohet sepse juve keni mundësinë për të realizuar disa gjëra të tilla dhe është momenti juaj për të parë se ç'do të bëni dhe në marrje të vendimeve të rëndësishme. Diçka e tillë, duket se gjërat janë favorite për juve dhe keni diçka mjaft pozitive sepse është një çështje mjaft e mirë pune dhe një takim që mund ta bëni pikërisht në ditën e sotme. Është dita më e mirë e juaja në lidhje me takimet, në lidhje me çështje shpirtërore, lidhjet me shigjetar dhe me dash, bëni pa kujdes. Luane të duket se tani kanë një ndryshim mes asaj që do përfitojnë dhe atyre që kërkojnë të marrin. Me qënë se do përfitojnë nga puna juaj, për të marrë mund të keni, por mund të shtyhet pak kjo çështje, sepse ju parasysh punë, parasysh karriere, por duket se tani është një moment që kërkon pak më tepër vëmendje në lidhje me takimet dhe ndryshimet që do të bëni në ditën e sotme, por nuk përfundojnë sot, por do keni kohë për gjatë javës juve të bëni ndryshimin e duhur dhe mundësitë janë të mira për juve të shenjë Luan dhe është një takim shumë i rëndësishëm që mund të ndodhi pikërisht tani. Në lidhje me çështje shpirtërore, lidhje që kanë bëjnë me dem dhe me bricjap, duket se janë pozitive. Virgjëreshat, meqense janë në një kohë të mirë dhe kërkojnë ndryshimin në lidhje me punën, mund të kenë ndryshime pune, por ndryshime ekonomike do të thosha, sepse ndryshime pune do të shkoni në profilin tuaj, është një moment mjaft i mirë ky që mund ta stabilizoni, ta rregulloni pikërisht në ditën e sotme, sepse fillimi i çështjeve të mëdha që mund të keni. Dhe megjithatë, është ndryshimi që do të bëhet midis atë punës tuaj dhe ekonomisë, se do të jeni një rrugë zgjidhje me një problematikë e vogël që juve keni pasur këtu kohë të fundit, por duke se do të zgjidhet në çështjet shpirtërore, kujdes me gafore, kurse me bricap dhe dem është idealja. Peshore duke se tani kanë një moment mjaft të mirë në zgjidhjet e një çështje
mjaft pozitive, një ndryshim që mund të keni, sepse ndryshimet gjithmonë janë për të mirën tuaj dhe koha ka treguar që jeni më shumë fat në këtë aspekt dhe disa takime mund të jenë takime pune, të kenë takime të rëndësishme pune dhe vendime që mund të merrni, por gjithashtu është një kohë shumë e përshtatshme në çështjet ekonomike financiare, por edhe një mund të themi që investim në biznesin tuaj është momenti juaj. Në anën shpirtërore lidhet me gafore dhe bërçap, bëni pa kujdes. Akrepët janë në të kohën më të mirë, janë fenomen do ta thosë sepse kanë bënë shumë me anën ekonomike financiare, me disa ndryshime të mëdha që mund keni, disa vendime që mund merren, një moment mjaft historik për juve të kësaj shenje, sepse do filloni nga kjo javë e në vazhdim deri pothuajse në fund të majit me ndikime pozitive dhe favorite për punën tuaj aktuale dhe një çështje e lënë për jusëm në lidhje me biznesin tuaj. Në çështjet shpirtërore, lidhjet që kanë të bëjnë me dem dhe me luan, bëni pa kujdes, kurse me ujor dhe peshk është koha juaj. Shqiptarët do të merren shumë me anën ekonomike financiare për këtë se periudhë, meqense keni pasur disa mungesa në çështjet ekonomike, por kjo do të rregullohet fal ndryshimeve dhe stabilizimeve që ju keni, sepse është një moment mjaft i mirë tani, një moment mjaft pozitiv. Nuk mund të themi diçka që mund të keni shqetësime, përveç se do të bëni pak durim dhe gjërat do të jenë aty ku juve dëshironi, sepse çdo gjë është në dorën tuaj, çdo gjë e realizoni me takimin e punës, takimin e gjërave të mira dhe mundësive të reja që do të kenë tani tutje, por bëni pa kujdes mos u nxitoni në anën shpirtërore. Lidhjet me peshore dhe luan duhen pasur kujdes. Me binjak dhe me peshk është idealja. Bërçapët duket se fokusin më të madh do ta kenë tek puna tyre, edhe pse do t'ju duhet të bëjnë ndryshim, do thosha prisni pak, të futet viti i ri dhe mbas datës 15 shkurt do ishte më mirë për ju të bëni ndryshimet e duhura, por mos u nxitoni që të filloni qysh tani, sepse jeni pak të nxituar këtë periudhë, mirë është të mos nxitoni. Në çështjet që kanë të bëjnë me anën shpirtërore, lidhjet që kanë të bëjnë me virgjëresh dhe me dashë është idealja, me gafore dhe me akrep kërkohet vëmendje. Ujore duket se jo se kanë pasur një diçka për të shqetësuar, por përkundërsi gjërat janë mjaft pozitive dhe marrin në vendime të rëndësishme në këtë periudhë. Është një periudhë shumë e mirë, periudhë që kërkon periudha fatgjatë, mund të jeni në çështje pune juve, po edhe takimet dhe ndryshimet që keni tani atutje janë mjaft të mira për sa përket zgjuarësisë dhe maturisë tuaj, për sa përket ndryshimit që mund të keni tani atutje, dhe gjërat do të jenë mjaft pozitive dhe duket se gjërat po vazhdoni me këtë ritëm dhe i keni mundësit, sepse do të keni mundësira të mira në çështjet dhe vështimet që do të bëni në lidhje me punën tuaj. Është një punë kjo që do të thotë që vërtet kërkoni vëmendje, vërtet do të arrisni qëllimin, po keni për të arritur dhe do ta shikoni edhe në vazhdimsi. Në çështjet që kanë bënë me anën shpirtërore, me luan është idealja, me peshore kërkohet vëmendje. Peshqit janë në qendër të vëmendjes për sa përket këto ditë, duke filluar nga e premtja e kaluar, por dita e sotme si fillim javë është momenti më i mirë i mundshëm që juve të shikoni çfarë do të bëni. Edhe pse do t'ju duhet të zgjidhni një problem në biznesin tuaj ose ju jeni në vend e kyçe, mund ju kërkohet një diçka e tillë, por do të keni kujdes çfarë do flitet dhe çfarë do bisedoni. Kujdes mos bisedoni me persona që nuk i njihni mirë dhe mos flisni për disa gjëra që nuk duhet të marrin vesh shumë njerëz përveç atyre që juve besoni. Në çështjet që lidhen me anën shpirtërore, lidhet që kanë të bëjnë me anën shpirtërore është diçka shumë e mirë, prandaj them se anën shpirtërore që kanë të bëjnë me virgjëresh dhe megafore janë perfekte, me shiqetar dhe bërçap kërkohet vëmendje. Ishin këto dy shenjat për sa përket ditës së sotme, data 19 dhjetor të 2022. Entela. Po Jorgo, të falenderoj për parashikimin e yjeve.